Çdo të shtunë në orën 20:10 në Kanal Diet, emisioni për të tregime. Në qoftë se jam Rome, mos më shiko me një sy tjetër, nuk kam asgjë ndryshe nga të tjerët. Atë na lindi si ide se ta bëjmë një grup të vullnetarëve, po ta bëjmë një grup ekstra për kërkim shpëtim. Protagonistë të ndryshëm nga arti, politika e shoqëria sjellin tregime të jashtëzakonshme të trajtuara në detaje. Për te i tregimet, te i kalon konceptet e deritanishme të një rëfimi. Ky emision mundësohet nga Hipodrom Kompleks.